Ndahet nga jeta aktori mirënjohur Suleman Dibra. Aktori mirënjohur Suleman Dibra është ndarë nga jeta në moshën 75 vjeçare. Aktori i qindra roleve ndëroi jetë nga një atak kardiak. Suleman Dibra ka lindur në 9 shtator të vitit 1943 në qytetin e Shkodrës. Pas mbarimit të studimeve të larta në shkollën e lartë për aktor Aleksandër Mojsiu në Tiranë në vitin 1966, rikthehet në qytetin e Shkodrës për të punuar si aktor profesionist në teatrin Migjeni të këtij qyteti. Në vitin 1969 do të transferohet në teatrin popullor, sot Teatri Kombëtar në Tiranë. Me këtë teatr ka interpretuar në shumë pjesë si Arturo Uy e Bertolt Brechtit, Tokajon e Koljakovës, Prefekti e Besim Lëvonjës e të tjerë. Në kinematografi ka interpretuar në 13 role. Roli i tij i parë do të jetë ai i partizanit të plagosur në filmin Komisari Dritës. Mëtej do të interpretonte në rolin e Kiços, agentit 13 në filmin Një City Gueril, rolin e Sotir Filipit, Kasketa në filmin Operacioni Zjarë, rolin e drejtorit të shkollës në filmin Tingu i Lufte, rolin e generalit Turk në filmin Nëntori 2 e të tjerë. Roli i tij më i fundit do të jetë në vitin 2009, roli i Myrtezait në filmin Ne dhe Lenini. Ka dhënë mësim në Institutin e Lartë të Arteve, sot Akademia e Arteve, në degën e aktrimit, i martuar me pianisten Anita Tartar.